Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj dhe t'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe mos harroni like, follow dhe share sigurisht. Kështu që nisim me parashikimin e javës për shenjën tuaj, shenjë bukur e dashit. Atëherë, këtë javë çfarë mund të prisni? Këtë javë di që nisni me acarim, me nervozizëm, me jo prakticitet, do me thënë për çështje praktike, për çështje duhet i zgjidhni me logjik, këtu logjika nuk funksionon, dhe ajo çka po vëre është se sa më shumë të kërkoni të zgjidhni situatat, aq më shumë lëmsh do bëheni. Do thosha bëni kujdes me shëndetin tuaj, keni nevojë për gjumë, keni nevojë për qetësi, keni nevojë të qetësoni pikë së pari trurin. Jeni persona që gjithmonë hidheni në veprim dhe pastaj mendoni pasojat. Këtu tani normalisht jeni pikërisht në këtë lloj situate ku po nxitoni. Dhe duke qenë se nuk po i shikoni gjërat ose nuk e keni matur gjërat që në fillim, po thjesht jeni nisur për t'i realizuar, si e keni zakonisht zakon, po ju dalin situata jashtë kontrollit dhe kjo gjë po ju acaron, po ju nuk e di, më thon, jeni brenda acarimit, nervozizmit dhe nuk është dita sot për të zgjidhur çështje praktike, mbajeni mend. Gjithashtu mund të keni shqetësime të vogla me shëndetin, do thosha, këto janë si pasojë lodhjes, e stresit, e faktit që nuk po qetësoheni sa duhet, nuk po ushqeni si duhet ose nuk po flini si duhet. Kështu që nuk janë gjëra madhore, por që me qetësi ju lutem shumë merrni gjërat dhe nuk keni pse kapeni pas çdo detaj të vogël, duket sikur doni arsye ose kërkoni arsye si të kapeni, të griceni me të tjerët. Përsa i përket një marrëdhënie në çift, ka shumë mundësi që po kuptoni se mbase ndoshta nuk jeni me personin e dur, ndryshe po ju dalin gjërat, dhe kjo gjë po ju mërzit, dhe në aspektin personale, të themi që ti ta e hën, nuk e di, duket sikur ju zgënjen paksa. Dhe përse i përket ardhurave, pastaj çfarë të themi? Bëni kujdes me investimet tuaja, ju që duhet investoni me se s'bën diku, bëni kujdes sepse mund të bëni gabime të mëdha. Nuk është momenti për të bërë gjëra të mëdha. Sot merrini gjërat me sa më shumë qetësi të jetë mundur dhe kujdes se si komunikoni me të tjerë, kujdes se si ngisni njëtin tuaj. Pse? Sepse brenda nervozizmit do të jeni dhe nuk i dihet se çfarë del. Pra, ditën e hënë këto gjëra. Ditën e martë tani, ditën e martë këtu doni apo s'doni ju vini re se o do të organizoni një udhëtim ose do të thonë do diskutoni për pushimet tuaja se ku do i kaloni ose seriozisht po e mendoni të lëvizni, të ikni diku dhe të mos ktheheni më. Pjesa më e madhe prej jush. Kështu që o thjesht jeni në mendje jeni duke e menduar këtë gjë ose pastaj i bie që kjo nuk është thjesht një çështje që keni në mendje, por që realisht doni ta konkretizoni dhe po një pjesë mirë juaj ja nisën udhëtimet e largëta. Një pjesë mirë juaj largoj për mos të kthyer më. Në vjet të përgjithshme le të themi që jeni në një nismë të re të jetës tuaj me çfarëdo lloj aktiviteti në cilin jeni përfshirë, sidomos në qoftë se ju lidh puna me tregtin dhe me turizmin, atë le të themi që këtu fitimet janë super super të mëdha. Shumë prej jush mund të prisni një trashëgimi këto ditë, domethënë ditën e martë, ose diskutoni për një trashëgimi, sido që të jetë është ndryshim i bukur ky dhe i rëndësishëm që vjen në jetën tuaj. Një pjesë e mirë juaj mund të prisni edhe persona që vijnë nga jashtë, domethënë ose do takoni shok, miq që keni kohë pa i parë, ose le të them pastaj personat e familjes kthehen nga një udhëtim i largët. Sido që të jetë është fillimi i ri, është një janë plane të bukura këto që o thjesht janë plane për shef, përsa i përket një udhëtimi ose pastaj janë thjesht po ju zë vërtet dita e martë në udhëtim, në vijat të përgjithshme flasim për fillime të reja, ndoshta dhe një fillim i ri në një biznes ose në një iniciativë që po ndërmerrni tani, ama mbajeni mend se ju del për shumë mirë. Dita e martë për çështje të tilla tregtie, sikur tash biznesi, turizmi, kush është në turizëm, pra ose nëse do të diskutoni rreth një trashëgimi ose diçka që duhet t'ju lihet, t'ju trashëgohet ose t'ju dhurohet, atëherë po është një ditë shumë e mirë. Dita e mërkurë tani, jemi përsëri në ditën lindje të ditës së martë, ku duam apo s'duam mbyllim një cikël të rëndësishëm. Shikoj se ua them këtë gjë shumë shpesh, thoni ua po ne çdo javë po mbyllim nga një gjë, po. Nuk është çudi që çdo javë jeni duke mbyllur ndonjë gjë ose nëse e keni evituar ose jeni munduar ta evitoni këtë gjë, do të thotë mbyllje këtij cikli gjatë javëve të mëparshme, doni apo s'doni ju jeni në të tillën fazë derisa të jepni fund përfundimisht. Ajo që duhet të kuptoni është se situata kthehen përsëri, të cilat duhet të diskutohen ose ridiskutohen në qoftë se janë diskutuar më përpara, por që sidoqoftë ja duhet të jepen zgjidhje. Dhe po, ju thërret e ardhmja dhe kthim pas nuk ka. Kështu që sado që të mundoni të evitoni përballjen me situata të caktuara, të jepni fund me persona të caktuara ose me situata të caktuara, kjo gjë nuk anullohet.
thjesht apo vononi të ardhmen, po që së dojshë jetë e ardhmja ka nisur dhe është shumë herë më premtuese. Pra këthim pas nuk ka. Së dojshë të mundohen një të këtheni pas, këthim pas nuk ka, ka vetëm drejtë së ardhmes ecim, po që këthim pas nuk ka. Përse i përket ditës e një të angazhoni me çfarë dolloj gjë që ka lidhje me familjen, me normat brenda familjes, nuk e dinë se ju ka lodhur kjo gjë, por që sidoqoftë të jetë janë gjëra me të cilat duhet të angazhoheni dhe o ecni me hapin që familja kërkon që të ecni, ta zëm jeni i martes, por që ka shumë regula, ka shumë, nuk e përbaloni dot, ose jeni një fazë ku doni të largoheni nga ju që jetoni akoma me familjen, domethënë me mamin, me babin, jeni një fazë ku doni të shkëputeni nga kjo gjë. Ose në vjet të përgjithshme ju lodh që ka jo kontrolli jo, familjar. Këtë gjë ta keni shumë të theksuar ditën e njëjtë dhe ka shumë mundësi që të keni dhe përplasje brenda familjes, sidomos për çështje të tilla. Tani për një çështje prone ju thash do diskutoni me sa duket gjatë gjithë javës, nuk e di se do shkoj puna aty nga e njëjtja, por që më shumë këmbgulje po ju shoh që të dini atje ku ju realisht kërkoni që të dini. Dhe dita e premte, ditën e premte do thosha në vija të përgjithshme bëni kujdes me personat që premtojnë gjëra të mëdha. Si të jetë jeta juaj personale ose jeta juaj profesionale që përfshihet në këtë pjesë, unë do thosha bëni kujdes. Këta janë persona që vërtet ju joshin, janë persona që dinë të flasin, janë persona që dinë të marrin atë që kërkojnë të marrin, por që nuk janë persona të besueshëm. Kështu që në një marrëdhënie në çift do thosha sidomos për ju që sapo e keni nisur një lidhje, keni pak kohë që keni nisur një lidhje, mund të keni 6 muaj ose mund të keni këto 3 muajt e fundit, 6 javë, 1 muaj tazëm, 1 muaj e gjysmë. Por një shumë kujdes sepse ju a thashë në fillim të javës nis java me zhgënjime përse i përket jetës sentimentale dhe në fund të javës aty nga e premtja e kuptoni se këta persona nuk ndryshojnë ose ju kujtojnë të kaluarën ose ju kujtojnë persona të cilët i keni para por i parë. Mund të keni dhe kthime nga e kaluara, kështu që do thosha me kujdes. Nëse vin persona, pra persona kthehen nga e kaluara juaj, mbani mend se këta persona nuk ndryshojnë, nuk janë tamam të besueshëm. Dhe më shumë ju zhgënjejnë se sa ju ju lejojnë të ecni përpara pra mirë. Kështu që sidomos qoftë se janë shenja e binjakëve, do bëni kujdes me këta persona, unë do thosha mos u keni shumë besim. Përsa i përket ditës së diel, ditën e diel jeni akoma duke vuajtur, jeni akoma me një bartë të madhe mbi supe, akoma e kaluara rëndon mbi ju ose ndjeni se keni bërë një gabim shumë të madh, ama sado që të jetë situata, sado keq të jetë situata, mbani mend se shpresa është ende aty dhe asgjë nuk ka humbur, madje mund të vijë të rreth se pavarësisht vuajtjes dhe pavarësisht kësaj bllokesës së madhe emotive që keni apo psikologjike, fshihet një sukses edhe më i madh akoma. Kështu që nëse do ju duhet të humbisni diçka ose të hiqni nga jeta juaj një person, besomuni ju del për më mirë dhe jo për më keq. Kujdes me financat, disa prej jush mund të kenë pas humbje vërtet të mëdha në varësi të investimeve që keni bërë, por jo çdo gjë ka humbur sikur se ju thash. Pra, çfarëdo lloj gjë që përfshihet në këtë letër, që mund të përfshihet çfarëdo lloj gjëje, por që baza, si ta thuash, mesazhi i saj është vuajtja, ose një ngarkesë shumë e madhe që mbartni akoma mbi supet tuaja, është shëndetja, është ekonomia, financat, është një gabim që keni bërë në marrëdhënien tuaj në çift, është çfarëdo lloj gjëje qoftë, është thjesht një barë shumë e madhe, por që si qëllim ka t'ju mësoj diçka, pra ju mëson rreth eksperiencave që do të keni në jetë, për më tepër ju jep mundësinë të keni diçka më të mirë akoma përsa i përket ardhmes. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel kushtojani vëmendjen të tërën vetes tuaj, të rriquni do thosha pak nga ambienti që rrethon, mundoni të shikoni pak gjërat për së largu, më pa u përfshirë shumë, dhe vetëm kur të jeni gati atëherë merrni vendime të rëndësishme dhe të mëdha. Po keni nevojë për qetësi, po keni nevojë të tërhiqeni nga jeta juaj sociale, keni nevojë të kushtoni pak më tepër rëndësi vetes tuaj dhe kërkesave që keni ndaj vetes tuaj ose që vetja juaj ka nga ju. Po është një proces mendor, psikologjik, individual, ku i nështrohet se cili prej jush, për të kuptuar se ku realisht qëndron me jetën e vetë dhe ku do të shkoj pastaj prej andeje në vazhdim. Nuk është momenti për të marrë vendime të rëndësishme, është vetëm momenti për të reflektuar. Kështu që ditën e diel përdoreni pikërisht për të reflektuar. Është një javë e rëndësishme, me sa po shikoj me ulje dhe me ngritje. Jo ngjarje është kush e di se çfarë të mëdha, ju çka vjen tre është thjesht që doni apo zoni ju jeni nisur drejt një tjetër lloj realiteti. Shumë cikle dhe shumë dyer do mbyllen jetën tuaj vetëm për të hapur dyer të tjera me mundësi më të mëdha dhe realizime më të bukura realisht.